Okej. Edhe të fundit tani sepse redi, redi. Redi, redi. Redi, redi. Ikim, ikim. Iqe pa ku. Ne do i marrësh dorë, merr dorë, merr dorë. Kur i fshin. Aba. Ape fushën. Jemi. Okej. Ti më ndihmo me shkrimin, unë po vdej këtu. Okej, në rregull. Fillojmë me Berishën Port. Port Berisha. Po. Kapiteni. Ta bëjmë çik kështu, ta bëjmë rrugullohet si dush vet. Ta bëjmë çik zonën tamam kështu, si ti jemi edhe zonën kundërshtare. E ke tamam. Ecim. Gjimshiti. Gjimshiti. Po. Kapiteni. Gjimshiti. Smiley. Smiley. Hysaj. Hysaj, po të japim si argument që tani vetëm për shkak se një fëmijë kampionat italian edhe është më fort. Po pa 10 vjet kaloi. Është më i përgatitur nga ana mbrojtje sesa Balli. Un jam Balli. E lexon gazetën më mirë. Mitaj? Mitaj? Ramadani? Ramadani? Aslani? Aslani? Seferi? Po. Arber Hoxha? Hoxha? Për shkak sepse Jasir Hasani nuk mbindi nga ana fizike me çfarë pashun nga, nga televizori. Pastaj ato parametrat i gjykojnë trajnerët. Ktu Bajrami, balotazh me Muçin, por Bajrami për shkak se një kampionat italian. Bajrami? Pa. Mund jetë dhe Muçi, por për shkak se ai është ekspert në kampionat italian, mendoj edhe dhe Broja në sulm sepse ka dhënë një paraqitje shumë mirë dhe ka treguar që është pjekur. Nuk është më i Broja i fillimit në ndeshjet e ekipit kombëtar. Kjo kështu është. Nuk ka vetë tjetër. Po është Daku, ka alternativa, po mendoj që Broja tregoj pjekurit të ndeshjet e fundit. Sepse ka lëhën lam shpi. E bëri foto në Vjosana, i kemi gjithë formacionet tani. Po, i kemi, vetëm double si. Uf, nuk paska pas gjë më.